E ardhme Armando Brojës mbetën në dilemë. Së fundmi, Daily Mail njofton se sulmuesi kuq e zi do takohet me trajnerin e Chelsea-t Maresca për të diskutuar rreth një largimi të mundshëm. Broja përfundoi në tribunë në misorën ndaj Realit, çka la një shije të hidhur te Ylli Kuqezi. Gjasat janë të mërdha për një divorc me Blut e Londrës, por fillimisht duhet gjetur skuadër përshtatshme e cila plotëson dëshirat e të dyja palëve. Broja ka luajtur më parë si huazuar te skuadra si Vitesse, Southampton apo së fundmi me Fulham. Në Angli, Everton dhe Wolves janë ekipe që janë gati të investojnë për Armando Brojën, megjithatë fillimisht sulmuesit duhet të diskutojnë me Maresca-n për të vendosur për të ardhmen.